O zë, sot jena e gjuma, jena të gjamije e Uhudit. Pyetja është nëse njëherë dërgon salavat, çka fiton? Allahu dhe sëmë të dhinin Allahu wa malaikatahu ju salluna lën nëbi. Ja ju hëllëdhina amanu sallu aleyhi wa sallimu të slima. Këta jetë gjeni në Kur'an edhe shifni edhe lezoni për këthimin. Thotë për nga me ili sallallahu aleyhi wa sallam. Man salla aleyhi ashra. Jo, man salla aleyhi wahidatën sallallahu aleyhi ashra. A i cili më qonë njëherë mua, më përmend njëherë mua, Allahu dhe lëshanu e përmend dhe të herat. Para me ndoje, për shemë në këtë botë, sa kemi nevoj me nga përmend të kush. Për shemë një futbaleri mira, një artisti mira, një hoqi, një ofshama, një profesor, një deputet. Ej, deputeti më ka përmend e imri. Në parlament. Ej, hoqa më ka përmend në hutbe. Ej, futbaleri, më se e ka dhe në gol, e ka nëzirë, emrin tem. A para me ndoje, Allahu dhe lëshanu e përmend. Dëshirë, lezet, zisit dhe më të malë se sa, më të përmejnë të Allahu subhanahu wa ta'ala në... Dhëtëherë, po ti një herë e përmejnë. Për nga me e sëmë, Allahu dhe lëshanë dhëtëherë përmejnë. Inshallah, Allahu në bandë mundshme që bile ditë në gjëma, dërgojmë salavate për nga me e sallallahu aleyhi sallam. Jo pëse Allahu gëmë në përmejnë, po ne me e kri obligimin tonë si gjerës, pëse Allahu pa të mira dhe pa mirësi nuk e lenë askatë. Amin, Allah shpëlefës. Faleminderit.